Edi Rama e ka ndërmarr me një plan të qartë fushatën me retorikën më të egër ndaj dy kundërshtarëve kryesor politik të tij, por edhe kandidatëve të tyre. Pas cilësimit zorqorre, kryeministri ka vijuar me gërdalla e Salike Floriri. Cilësimin me jargon e hoqi më njëherë pasi erdhën sinjalet se ky fjalor do ta caronte jo vetëm pjesën më radikale që mbështet Berishën, por edhe pjesën që nuk e pëlqen atë në elektoratin opozitar. Madje sinjalet e para erdhën se rrezikoheshin në rresht të gjitha bashkitë e Veriut, madje edhe zona si Durrësi e Elbasani. Gjithsesi, edhe pse nuk po e përdor më apandesitin politik të Shqipërisë, Rama vijon me të njëjtin përqendrim bullizmi, jo vetëm ndaj dyshes rivale, por edhe ndaj kandidatëve përkatës, ndaj të cilëve nuk ka asnjë kufi gjue, budallat, drug dhe mashtruese të tjera të këtij lloji. Ky arsenal sharjesh ka vetëm një qëllim: heqjen e vëmendjes nga llogaridhënia për punët që majoranca ka kryer këto 10 vjet, si dhe në të gjitha bashkitë e vendit që i kontrollon prej korrikut 2019. Ndërkaq, targeti strategjik i Edi Ramës është që të dobësoj sa më shumë me anë të fuqisë së pushtetit Sali Berishën dhe Ilir Metën, duke mbajtur të pa lëvizur ose pak të lëvizur grupin e votave që PS mori më 25 prill 2021. Megjithatë, siç ka thënë Nietzsche, ajo që nuk të vret të forcon, ekziston mundësia se pikërisht kjo mënyrë e të bërit fushat nga Edi Rama të forcojë edhe më shumë koalicionin e dinozaurëve të politikës shqiptare, të cilët edhe nëse zvoglohen, pra nuk marrin atë mas votash që opozita i mori para dy vitesh në zgjedhjet e përgjithshme, kanë të gjitha mundësit të mbesin fort në terrenin politik. E kjo ka ndodhur vetëm nga faktorizimi që i ka bërë Edi Rama Sali Berishës dhe Ilir Metës duke i pasur në epiqendër të sulmeve të veta. Disa herë Rama ka premtuar se nuk do të merret fare me non gratan dhe aleatin e tij, çka do ishte mjaft logjike e normale, ku fushata të zhvillohej qetë dhe me një ton konstruktiv, bazuar mbi planet dhe projektet, fiksi si ajo që Benet Beci po zhvillon në Shkodër, e që sipas sondazheve po jep efektet e veta. Mirpo kryeministri është i friksuar nga një rrëshqitje terreni në militancën socialiste, e cila është e pakënaqur si në nivelin e qeverisjes kombëtare, por edhe nga kandidatë të veçantë që janë aktualisht kryebashkiak. Rasti i mirëditës ku kreu i PS-s së Rubikut bëri thirrje për të votuar kandidatin e Foltores, apo ai i Sarandës ku ish kreu i PS-s për Degën është kandidat i pavarur, janë shenja të qarta të një situate orteku brenda PS-s. E me rrezikun kombëtar të nëngratas, Rama synon të mbajë fort zgjedhësit besnik të majt, kryesisht pensionistët e administratën, për të mos lëvizur shumë. Ndërkaq, faktorizimi i Sali Berishës dhe Ilir Metës dhe injorimi i opozitës së PD-s zyrtare nuk është gjë tjetër veç se politika e ndjekur prej dy vitesh. Ndaj edhe Tom Doshi, që është nëngrata si Berisha, është më aktive faktor se dy vjet më parë, kur dha dorëheqjen nga frika e SBA-s. Po ashtu edhe Vangjush Dako në Durrës dhe Qifja në Peqin janë forcuar së bashku me strukturat e tyre të nëntokës, si dhe bizneset kriminale, ku në krye janë lojrat e paligjshme të fatit. Policia as nuk merr mundimin t'i godas këto biznese që po lulëzojnë. Madje kreu i bashkisë së Pogradecit foli hapur me Ramën në krasë, fitoria e tij do të ishte gol plus 2. Pas 14 majit Berisha e Meta, edhe pse mund marrin pak bashki, do të kenë cimentuar një copë të mirë elektorati që do ta përdorin në zgjedhjet parlamentare të vitit 2025, çka është edhe synimi më i rëndësishëm politik i bashkimit për fitore. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.